Përshëndetje nga unë Adi dhe kjo është një video shkurtër se si të bëjmë një rezervim të shpejt në Besa ose. Në kalendar mund të zgjedhim rezervim i shpejt, në navigation menu ose në sidebar menu, si të dojeni quajeni, mund të zgjedhim rezervim i shpejt, mund të zgjedhim datat, nga data 1 shembull deri me datë 4, mund të zgjedhim persona, sa persona janë, nëse sa fëmijë janë dhe kërkojmë disponueshmërinë. Dhe me njëherë do na shfaqen lloji i dhomës dhe numri i dhomës që janë të lira për ato data. Mund të zgjedhim dhomën 103, apartamente shembull 2+1, 3 net edhe çmimin. Vazhdojmë. Mund të përdorim përsëri një klient ekzistues, nëse ekziston, nëse jo, krijojmë klient të ri. Mund të zgjedhim emailin, telefonin, ID-n e pasaportës, targën e makinës, shtetin, qytetin. Normalisht ID-ja, siç e kemi përmendur, na duhet për arsye që të lëshojmë faturën në emrin e personit. Në këtë mënyrë. Ora mbërritjes, check-in i hershëm për shembull 20 euro, por nuk ka nevojë. Do zgjedhim tipin e dhomës, ku është me mëngjes të përfshirë, ose është all inclusive, por le ta lejmë vetëm me mëngjes të përfshirë. Janë 2 të rritur dhe 2 fëmijë. Nëse ka kërkesa ekstra, shtesë apo diçka, por le të vetëm krijojmë thjesht një rezervim. Kemi rezervimin apartament 2+1 në dhomën 103. Le ta krijojmë. Rezervimi u krijua me sukses. Mund të krijojmë një tjetër, por le të shkojmë tani tek kalendari. E bërëm rezervimin tek apartamenti 2+1 nga data 1 deri me datë 3 Adnan Çela. Ky është një rezervim deri me datë 4, pas kemi bërë, fal. Ky është një rezervim i shpejt, në mënyrë kur mund të kemi një kalendar të mbi ngarkuar dhe ndoshta e kemi pak më të vështirë për të gjetur fushat e lira për të krijuar një rezervim. Dhe në këtë rast përdorim rezervim i shpejt, thjesht zgjedhim nga kjo datë deri në çfarë date, kërkojmë disponueshmërinë, për secilën nga ato dhoma na shfaqen cilë kemi të lirë, mund ta zgjedhim një, mund të vazhdojmë më tej. Prit më pak, duhet ta mbyll me sa duket. Të jemi këtu brenda. Okej, në rregull. Vazhdojmë edhe një herë nga fillimi. Me sa duket pas ka qenë i jashtë pamjes. Rezervimi i shpejt, le të kthehemi nga fillimi. Kalendari, rezervimi i shpejt. Zgjedhim datat, nga data 3 deri më 4, sa persona janë të rritur, kërkojmë disponueshmërinë, për secilin lloj ose tip dhome do na shfaqet sa janë të disponueshme, shembull 2, 5, 3, 8, 2. Le të marrim standard double, të zgjedhim 104, vazhdojmë më tej, plotësojmë një emër, e shkruajmë emrin e plot, zgjedhim shtetin Kosovë, Prishtinë, ID-n e pasaportës, vazhdojmë që ka vetëm më mëngjes, edhe e krijojmë. Atëherë kemi standard double dhoma 104. E krijojmë. Nëse duam të krijojmë një tjetër, por le të ikim tek kalendari. Standard double. Jo, standard double, pikërisht 104 këtu. Okej, në rregull. Dhe mëngjesi i përfshirë. Ka që letë është për të krijuar një rezervim duke përdorur mënyrën e rezervimit të shpejtë.